akuzat për financime ilegale të fushatës së tij për të rizgjedhur në krye të shtetit francez, nxjerrin para gjykatës sërish ish-presidenti Nicholas Sarcozy, I cili rrezikon edhe një vit tjetër burg veç dënimit 3 vjeçar në fillim të këtij muaji. Sarkozy paraqitet ditën e sotme para një trupi gjykues dhe duhet të jap llogari për akuzat e ngritura në lidhje me fushatën e tij elektorale të vitit 2012. Ish-kreu I shtetit francez akuzohet se ka shpenzuar dy herë më shumë para se ç'e lejon ligji I financimit të fushatës elektorale në Francë, 42 milion euro për 40.000 tingje brenda një muaji fushat. Në bazë të ligjit francez, një person është lejuar të shpenzojë 22.5 milion euro, por ish-presidenti ka të I kaluar dy fishatë në fushatën e tij për të rizgjedhur në 2012-ën, gartë të cilën ai e humbi ndaj socialistit Francois Hollande. Dënimi për një shkelje të tillë është një vit burg dhe një gjob prej 3.750 eurosh. Që nga viti 1990 dhe pas disa skandalesh, ligji francez parashikon një numër rregullash që kufizojnë në mënyrë rigoroze shpenzimet e fushatës. Mediat franceze raportojnë se ai mban kontakte të rregullta me presidentin aktual, Emmanuel Macron, të cilin thuhet se ai e këshillon. Dy javë më parë, Sarkozy u dënua për korrupsion me një vit burg dhe dy me kusht. Sarkozy mohoi shkeljet dhe apeloi vendimin, të cilin ai e quajti një padrejtësi të madhe. Gjyqi I ri ka të ngjarë të shtyhet për një datë të mëvonshme, sepse një nga avokatët mbrojtës të Sarkozys është I shtruar në spital infektuar me COVID-19.